është një detyrë e prokurorisë juridiksionit përgjithshëm të Tiranës, duke ju referuar dhe drejtësisë penale për të miturit, sepse në rastin konkret këtu nuk kemi të bëjmë me kodin penal të zakonshëm, me kodin procedurës penale, po fakti që kemi të bëjmë me një viktim e cila në kuptim të ligjit është e mitur nga 14 dhe në 18 vjeç, të gjithë të periudhë kohore e quajmë viktim e mitur, dhe për këtë arsye kodi penal dhe kodi procedurës penale hyn në drejtësinë penale që quhet kodi drejtësisë penale për të miturit në konflikt me ligjin ose për të miturit viktima. Dhe për këtë arsye prokuroria do ketë prokuror të specializuar për të miturit, do ketë gjykat specializuar për të miturit sepse është viktimë. Prokuror, më jep një përgjigje, si ka mundësi në mes të Tiranës një mjek që ushtron në aktivitetin si mjek, aktu, një institucion zyrtar, pra shtetror, jo në një klinik private ku duon të humbur atje se një feri. Kemi disa shkelje ligjore të cilat duhet të ishin bashkëtuar me tre gra, shoqërohet e çmitur. Kemi disa shkelje. Dhe si ka mundësi që as policia as drejtësia nuk afrohet dot këtyre ngjarjeve? Kemi kodit familjes. Kemi shkelje flagrante të nenit 7 kodit familjes, ku kodi familjes përcakton moshën për të lidhur martesë dhe bashkëtesë, sepse kodi familjes ka një frymë dhe të bashkëtesës, moshën mbi 18 vjeç. Dhe në raste të veçanta, në raste të jashtëzakonshme, duhet bërë një kërkesë gjykatës në bazë nenit 7 dhe 8 kodit familjes që gjykata të lejoj bashkëtesën apo martesën me dy person, me dy persona që s'kan mbushur moshën 18 vjeç. Patjetër, në raste ku nuk duhet ketë. Po kjo është në raste të veçanta, nuk mund të ndodhë. Nuk mund të ndodhë rregullisht. Prandaj me të drejtë prokuroria dhe policia kanë konstatuar në 128B që është trafikimi të miturve. E dyta, kemi një sër veprimtarisht të cilat nga pikpamja sociale nuk mbeten vetëm në polici dhe në prokurori dhe në gjykatë. Janë veprimtari e cila do duhet të e gjithë shoqëria të ketë një lloj vigjilence. Në vigjilencë në kuptimin e pasjes së faktit që krijimi martesave, krijimi çifteve, të cilët janë 9-18 vjeç, me një shoqëri e cila do duhet të denoncoj raste të tilla, do të shkojë patjetër. Shoqëria këtu është pak koncept. Në momentin që policia ka konstatuar, sigurisht që ka marrë masat e veta. Por kur denoncuan prindrit, policia e konstatoi. Po mirë, ashtu po, tani vjen. Kemi është që e kanë ditur gjithë kolegët e punës këtë histori me trigratën ligjore, pikpamjen sociale. Dhe nuk ka reaguar as pra. Kështu që ajo histori ka qenë shumë e ditur dhe mjafton të hapësh vetëm regjistrin e gjendjes civile moj zonj, që ka njohur racin për 7 fëmijë, nuk ka nevojë fare të bësh asnjë verifikim tjetër. Shikon një baba që ka njohur 7 atësi me tri gratë ndryshme, se ne e dim si funksionon në regjistri gjendjes civile, mjafton kaq pa shkuar me andej, do me thonë. Kjo është një shoqëri, dakord pra dakord, nuk e lejon të vetëm të nuk e ndalon ligji. Nuk e ndalon ligji. Ajo çfarë po të thoja është që në momentin që shikoj një gjë që nuk shkon, shoqëria zoti Gura e gjitha në tërësi do duhet reagoj. E di çfarë ndodhte te sanatoriumi? Të gjithë thoshin, po ne e dinim po jo po dëgjoj se nuk e dinim për këtë të miturin, se për ato të tjerat ne na duke normale. Jo, nuk më duhet fare normale, e gjithë situata është anormale, është antiligjore, nuk më duket as po ka problem ligji po as për të jo absolutisht as një problem, as një problem ligji. Ligjin e ka shkelur, ligjin e ka shkelur, dyshohet se e ka shkelur rasti konkret vetëm zotëria dhe në këtë vështrimin tim e ka shkelur shumë rënd madje, duke sënuar interesin e një fëmije, sepse një fëmijë është i paaft, paaft për të marrë vendime për veten e vet. Këto janë gjitha probleme dhe kjo shoqëri është apatike dhe vetëm kush shpërthen skandali fillojnë dhe kujtohen. Kish kuptohet edhe për publikun dhe për neve. Shkelje ligjit ka të bëjë me shkeljet ligjit penal, krijimin e një vepre penale apo të kemi të bëjmë me një shkelje të ligjit të kodit familjes që nuk ka sanksione të këtij lloji. Në rastin konkret, zotëria e ka tejkaluar në tëra forma duke vajtur në shkelje të rënda penale. Nuk flasim për shkelje të ligjit apo shkelje administrative, sepse ajo që thoni ju është normale që do të trajtohet ajo që unë është që ne shoqëri apatike që të gjithë dimë çfarë ndodh, dhe askush nuk reagon. Këtë po thoja, që shkelja Dervishasi ka dy akuza, trafikimi të miturit, pornografi. Dhe nuk e shikoj vetëm si çështje të policisë. Unë e thash, këtu nuk ka punojë social.
këtu nuk ka shërbime sociale, këtu nuk ka asgjë. E kanë patur të skeduar këtë mjek, i është bërë atentat me tritol mërzotri. Këto janë të gjitha gjëra që për mua institucionet në ndërsinë e vet kanë dështuar. Këto po thoja. Pra, po thoja që askush nuk ka reaguar. Flasim për shkeljet ligjit. Absolutisht, shkelja ligjit është penale. Absolutisht, që në momentin që apo thonë një mitur, çfarë duhet të çash abuzimi një fëmijë është një rregull tjetër në kodin e familjes, është një rregull tjetër që zura gjërmë minimale si si shoqëri duhet të reagojë. Policia ta konstatoi nga dhënia e aftësisë se ai mund të ketë qoftë një natë marrëdhënie me një grua që është mbi 18 vjeç, mund të lindë fëmijë ose po e shkon penale. Un po thoja që shoqëria shqiptare është një shoqëri apatike dhe institucionet e rastin konkret. Zoti Beçi kanë dështuar sepse kanë patur të skeduar, e kanë hetuar, e kanë parë celularin. Presupozohet që kanë kaluar në filtra këtë njeri. Pra presupozohet që kanë hetuar si të dyshuar pjesëtarët në grupi kriminal. Dhe si ka mundësi që institucionet nuk e dinin prirjen e tij në këtë drejtimin tjetër? Ky është shqetësimi që ngrejmë sot. Legatari, më njëherë mbas Jacqueline-s. Jacqueline, çfarë si ke parë këtë ngjarje? Çfarë thot kjo ngjarje? Po, të ftuarit në studio i thon pak a shumë të gjitha dhe nuk mendoj që kam ndonjë gjë për të kundërshtuar. Është një ngjarje makabre, jo vetëm që institucionet nuk kanë funksionuar, po ajo pyetja që i bëja vetes tani është sepse ju i përmendët të gjitha institucionet edhe shtetërore dhe ligjore dhe mbështetëse, të cilat nuk kanë bërë si duhet punën e tyre, nuk e kanë parandaluar krimin, nuk kanë denoncuar në kohën e duhur. Por pyetja ime është, mos ka diçka, një formulë apo një organizim më të madh mbrapa këtij personi, duke parë që prindrit e vajzës ishin në DNI të ngjarjesh dhe kishin frikë të denonconin, pse nuk denoncuan më përpara? Kishte 2 vite që kjo vajzë është dukeshe për disa ditë në muaj dhe që ndronte në shtëpinë e një burri adult tjetër. Pse nuk u denoncua më përpara? Ku që ndronte problemi i mungesës së denoncimit? Jo vetëm kaq, por nuk kuptoj pse 3 gratë tjera adulte të këtij zotërisë, të cilat ishin gjithashtu në DNI, nuk janë të ndaluara nga policia. Dua të kuptoj se pse fëmijët e tjerë adult, vajza e madhe e zotit që ka kryer aktin, është 23 vjeçare. Pse të gjithë këta nuk kanë reaguar? Dua të shtoj personat, media që ka rolin e vetë, sepse gjatë gjithë kësa jave në portalet të ndryshme, në emisionet të ndryshme, kam parë të ftuar personat të ndryshëm ekstremist që nuk i përkasin fare bashkësisë islame e shqiptare, po vinë dhe nga shtetet të tjera dhe promovojnë poligamin, nxisin një mjegullnaj në shoqëri duke pretenduar që ligji, kodi familjes dhe kodi penal ka një hapsirë ligjore, gjë që nuk është as pak e vërtet, duke dizinformuar dhe duke krijuar një narracion të ri shumë të rrezikshëm. Gjëja më rëndësishme që ne duhet ju rikujtojmë të gjithë qytetarëve që na ndjekin është që Shqipëria është vend laik, është një republikë sekulare, pra do të thotë që në vendin tonë ne ndjekim kushtetutën dhe jo ligjet fetare, ligjet e shariatit. Feja vazhdon të jetë një zgjedhje personale dhe qëndron brenda zemrës së individëve, por jeta jonë nuk mund të ndërtohet mbi bindjet fetare të një individi apo dhe të një libri që për një pjesë të shoqërisë mund të jetë shumë i rëndësishëm, por nuk mund ta bazojmë jetën tonë dhe ndërtimin e shoqërisë mbi bindjet personale. Kështu që të gjithë nga pak jemi fajtor, institucionet që nuk bëjnë punën e tyre, bashkësia islame që si thot zoti Gura nuk reagon aty ku duhet, po manipulon ngjarjet, i përdor ngjarjet, media që gjithashtu tregon detaje të panevojshme, duke nxitur dhe duke polarizuar shoqërinë si për të justifikuar dhunën, një mungesë e kognicionit juridik, duke krijuar prap një hapësirë dyshimi dhe duke thënë që në kodin ton penal ose në kushtetutën shqiptare i mitur është ajo vajzë e cila i ka mbushur 14 vjeç dhe ka pasur menarkën e parë. Ndërkohë që kodi siç e përmendi edhe prokurori, kodi drejtësisë penale për të mitur në pikën 3 thotë që i mitur është ai individ që është 9-18 vjeç.
Prandaj ka shumë gjëra për të thënë, ka shumë halka që nuk bëjnë ashtu siç duhet punën e tyre. Unë mendoj që kjo është vetëm maja e icebergut. Mbas kësaj ngjarje kam dëgjuar deklarata nga zonja të tjera që i përkasin komunitetit që zotëria frekuentonte, të cilat kanë insinuar që ka grupime të cilat trafikojnë vajzat shqiptare duke i ofruar atyre martesa në vendet e lindjes së mesme dhe këto vajza nuk kanë asnjë institucion, asnjë vend ku të kërkojnë ndihmë. Dhe mendoj që institucionet duhet të fillojnë të hetojnë dhe të kuptojnë nëse ka pista të tjera dhe ka ngjarje të tjera dhe dinamika të tjera mbas këtij personi. Dhe shumë e rëndësishme të kuptojmë përmendja e këtij nga SPAK-u dhe insinuimet për armë, për armbajtje pa leje, me çfarë kanë lidhje, çfarë qëndron mbrapa, kush e financon këtë zotëri dhe kush financon gjitha këto ngjarje. Mendoj që duke ndjekur parat, mund të kuptojmë dhe se çfarë ka në të vërtet pas kësaj ngjarje dhe a ka a është ky një rast i izoluar apo ky është një fenomen për të cilin ne nuk flasim dhe për të cilin ne nuk kemi dijeni. Që ky nuk është një rast i izoluar, ta tha ish